Luizi shpërthen ndaj opinionistëve dhe ka disa fjalë për Balina Bodinakun. Mbrëmja e djeshme banorët kanë qenë më tepër të fokusuar dhe tek komentet e opinionistëve të Big Brother. Luizi është i mendimit se ata duhet që të jenë të ftohtë me opinionet e tyre, por sipas tij, një gjë e tillë nuk ndodh kurrë. Madje i riktheu në vëmendje dhe opinionistën e edicionit të parë të Big Brother VIP, ku sipas këngëtarit ajo ka mbajtur gjithkohës anën e një banorit. Jena fiksi vjet. Vjet ka qenë një opinionist për një person, nuk jap emër që ka mbajtur anën e një banori gjithkohës ta Luizi. Teksa Kristalia e tha se nuk e di, ai shtoi. Ta them unë, Balina ka mbështetur Donaldin, ka mbajtur anën e tij gjithkohës.